Pasqyra e shtypit e kësajt marte të datës 12 korik 2022 fillon me gazetën e shqiptare. Titulli kryesor i kësaj gazete për sot është Skandali, firma e të vdekurës u përdor për evazionin 189 milion dolar. Inceneratorët zbulojnë kompanitë e përfshira në skemën e mashtrimit, ortaku i Klodian Zotos la pa plotësuar dokumentet për 3 milion euro shitje. Dashamir Ymeri u paraqit në QKB me firmën e Gjyste Sermit 10 ditë pasi kishte ndërruar jetë. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të gazetës shqiptare. Berisha paralajmëron, nga shtatori nisin protestat masive për vjedhjet e qeverisë. Kryetari i Partisë Demokratike në Open, në News 24, Edi Ramën e kam armik me bindje, skandali inceneratorve do të arëzoj qeverinë. Për më shumë në faqen 5. Opinionet e ditës sotme në gazetën shqiptare, Europa dhe këshillimi qytetar në faqen 20 nga Jorgji Kote. Nga Lutfi Dervishi në faqen 21, 13 hijet e fjales gazetar. Rëfimi i agentit nga Oxhaku, kino studio deri tek Alidemi, Tirana përmbytet nga droga dhe përdoruesit në faqen 8. Të dhëna të venitet vetë punësimin e janar marse, zuri 30.7% të totalit, rënje vjetore me 2.5% pik. Në faqen 5 do të lexoni këtë lajmë. Alarmi i revistës Forbes pas Sri Lankës, rradha e Shqipërisë, kriza e çmimeve, media amerikane bën paralele të situatës në dy vendet, qytetarët protestuan më 7 korik kundër korrupsionit të qeverisë. Për më shumë në faqen 22 dhe 23. Të gazetës shqiptare. Reagon Ervin Saljani, qeveria nuk ndalet pas butrindit dhe palajt të brigadave me koncesion edhe amfiteatri i Durrësit në faqen 11. Do vijojmë tani me titujt kryesor të gazetës Panorama. Paralajmërimi, skandali inceneratorve do të rrëzoj Edi Ramën. Sali Berisha, nga investimet strategjike tek PPP dhe koncesionet, lider historik i Partisë Demokratike tregon vendimet e para që do të marrë si kryeministër. Për më shumë në faqen 8 pra. Edi Rama sfidon Bashkimin Evropian, shpall konsultime për amnistin fiskale, biznesi kundër nismës së qeverisë. Fletë Albert Nasto do shkatroj tregun i shërben krimit dhe pastrimit të parave të pista, për më shumë në faqen 4 dhe 5. Afera me naftën dyfishohen makinat në 10 vjet, por importi karburantëve bie. Dyshimet forta për rritje të kontrabandës. Investigimi, dokumentet zbulojnë hilen, deputeti ngre pikpyetjen për mega aferë, miliona litra naftë pa deklaruara, grope zez në buxhet. Për më shumë në faqen 9 të gazetës Panorama, në foto, keni një faksimile dokumentit që tregon konsumin e karburantit në Shqipëri dhe rradhat e makinës në një ditë zakonshme në Shqipëri. Media amerikane jep alarmin pas Sri Lankës, rrezikohet edhe Shqipëria në faqen 8. Qeveria rritet çmimi i druve, dënohen ata që ngarkojnë me gomar në faqen 17. Prapa skena, amfiteatri i Durrësit me koncesion, banesat që do shëmben në faqen 2 dhe 3 të gazetës Panorama. Dosje nga periudha e komunizmit, vrasja në Kavaj, në vitin 90, Ramizalia në panik, borgjezia do të na hedh, parullat Enver Hitler, Hekuran, Slobodan. Protestuesit dogjen makinën e sekretarit të Partisë së Punës, në faqen 20 dhe 21. Opozita nis nga konceptet, është një shkrim nga akademiku Artan Fuga, në faqen 23. Genocidi serb në rajon, një tabu për këtë majorancë nga Tritan Sheu në faqen po 23. Pasqyra në shtypi do të vijoj mëtej me titujt kryesor të gazetës Fjala. Protesta e opozitës mjafton sa për verën, po më pas. Protesta e madhe e thirrur nga Sali Berisha që u mbajt më 7 korik tregoi ndikimin e tij brenda Partisë Demokratike, po mjafton për të shkuar në qëllimin e madh për rrëzimin e qeverisë. Pikpyetjet që ngrihen dhe si do të jetë opozitarizmi dhe me rikthimin e Ilir Metës në krye të LSI-s. Dualizmi i Berisha Meta dhe prova e vërtet në zgjedhjet lokale të vitit të ardhshëm. Për më shumë në faqen 2, në foto një nga momentet e tubimit të opozitës në 7 korik.
Në rubrikën ndryshe, Ned Dursake, Meredon Makashin dhe Alban Kamenicën, nga Fatmir Minguli në faqen 13. Nga bota, do të ngrinë Gjermanët në dimër në faqen 4 dhe lufta, Ukraina në të merin e minave detare në faqen 6. 27 vjetë, genocidi në Srebrenicë, faktori shqiptar e dënon. Masakra e Srebrenicës e njohur gjërësisht si genocid të Serbisë në qytetarëve mysliman të Bosnjë-Hercegovinës përkujtoi dje 27 vjetorin. Si reagoi politika në Shqipëri, Kosovë dhe Maltëzi, mesazhet e Ilir Metës, Taulant Ballës, Albin Kurtit, Sali Berishës dhe Dritan Abazovicit. Për më shumë në faqen 3. Sot do të keni edhe suplementin Fjala e Histori, rinjoja e shtetit shqiptar pas luftës parë botërore dhe roli i Shteteve të Bashkuara nga profesor Romeo Gurakuqi, në faqen 9 dhe 12 të gazetës Fjala. Vijojmë tani me titull kryesor të gazetës Standard. Thellohet skandali pas mashtrimit të të moshuarve, mafia inceneratorëve përdori firmat e të vdekurës për evazionin fiskal prej 189 milion eurosh. Për më shumë në faqen 3, në foto, një incinerator dhe udhëheqësi me syze dielli. Intervista e kreu të Partisë Demokratike, nuk ka shpëtim Rama. Berisha, skandali inceneratorve do të arrëzoj këtë qeveri, ju garantoj, ka thënë ai në faqen 4. Masakra e Srebrenicës, Ilir Meta, dënimi çdo përpjekje për mohimin e këtij genocidi, e vetmja rrugë që konsolidon paqen në faqen 2. Qeveria vazhdon dhe vjedhë, Elezaj, keshi i partisë, ka shpenzuar 20 milion euro për blerje energjie vetëm për një periudhë 6 ditore. Raporti organizatës Kombeve të Bashkuara, Shqipëria në nivelin më të ulët për të ardhurat ditore, teliti boll me propagandë në faqen 11. Butrinti, Ina Zhupa, Betej Avion, sot në komision duan të rëzojnë dekretin e presidentit në faqen 6. Në listën e koncesioneve, amfiteatri i Durrësit, Grida Duma, qyteti po shqyhet sot nga barbarizmi i qeverisë në faqen 4. Të hetohen ambasada në Greqi, qendër partiake, Hoxha, Kumbaro dhe Gjiknuri thyen ligjin në faqen 2. Opinioni sot në gazetën Standard firmoset nga Fatos Lubonja dhe të titullohet largimi i të rinve po zëvëndsohet nga Bangladeshas në faqen 11. Ikea masive, 521.000 shqiptar kanë marrë pasaporta nga vendet e bashkimit Europian vitet e fundit në faqen 8. Analiza e prestigjioze së kriza e çmimeve Forbes ngre alarmin pas Sri Lankës rrezikohet edhe Shqipëria në faqen 5 të gazetës Standard. Vjoj më tej me titull kryesor të gazetës Tema, revolucioni në kërkim të një çeje shqiptar që do të rrëzoj Ramën. Berisha dhe njerëzit e ti po frymëzohen nga Sri Lanka në faqen 4 dhe 5 në foto kryetari i Partisë Demokratike. Ish ministria demokrate nuk vihet në pushtet me njerëz si Edi Paloka. Partia Demokratike duhet ta kuptoj këtë. E kam të paqartë pse u bë shtatkoriku dhe është ish-ministrja Mirela Karabina që flet në faqen 4. Në Art Ndoka ne jemi të gjithë për të shpallur në ngrata, jo vetëm Berisha, nëse Rama nuk hap rrugë, doja bëjmë si në Sri Lanka në faqen 5. Dosje, rasti i rrallë në Tiranë, hakmarrja e prindit e përjashton të biri nga trashëgimia se nuk kujdes për të kur ishte i sëmurë në faqen 6 të gazetës Tema. Në krye të kësaj të përditshme, dosja e SPAK, Petrit Vasili firmose kontratat e lobimit e Ilir Metës me para të dyshimta në faqen 3. SPAK nis lufta për drejtimin kandidatët në hije dhe ata që po kryojnë aleanca me dosjet në faqen 6 dhe 7. Rubrika satirike e përditshme Antena brenda familjes, muli u surprizua nga superdhëndri për komplotin e Sri Lankës. Editoriali për sot firmoset nga Mero Baze dhe titullohet pse Berisha nuk bën dot bashkimin dhe rasti Topalli në faqen 8. Nga Ilir Yzeiri në faqen 8 dhe 9, koha e humbur e shqiptarve. Dhe nga Kimete Berisha,
meshkujt po presin në rall, tu amësoj grida vendodhjen e pikës G në faqen 9 të kësaj gazete. Bjoj më tutje me titull kryesor të gazetës Koa. Shkupit i shtohen presionet, është titulli kryesor i kësaj gazete, përveç protestave të përditshme. Prandaj, njëjtë si kur para në shkrimit marveshje së presbës, kur shumë diplomat vizituan vëndin dhe jepnin arsyet, sepse duhet në shkruar i njëjti, edhe tani diplomatë huaj adresojnë apele Shkupit se duhet pranojnë propozimin francez si mundësi e fundit për të kapur trenin europian. Për më shumë në faqen 3, në foto, një moment nga protestat e nacionalistëve të Maqedonisë së Veriut. Rriten çmimet, ulet edhe sasia në paketime në faqen 2. Në rubrikën Globi, mbyllja Nord Stream 1 mund të kolapsoj Gjermaninë në faqen 8. Në rajoni, Serbia mbizotron në tregu në Kosovë në faqen 7. Në rubrikën Forum, përse Amerika e në vlerëson Ukrajinën në faqen 11. Çmimi i taksive në Maqedoni është më lirë në faqen 4 të gazetës Koa. Scholz, ne dua Maqedoninë e Veriut si antare të bashkimit Europian në faqen 3. Si që do të marë, do të keni analizën e Latif Mustafës, Beni, Islami dhe Kritika në faqen 10. Po ashtu, sot kemi dhe koha për studime, nga faqja 12 dhe në faqen 15, a është i dëmshëm qëndrimi në këmbë gjatë ngrënjes, është titulli kryesor i këti suplementi. Mirë pra, këto ishin dhe titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, me njerë fjallën Romina Braus.